Si president, Bamir Topi u akuzua si pjesmarës në të ashtu quajturin grushtetin në 21 janar të vitit 2011. Sot si kryetari një force politike, a i kërkon zbardhjen e plot të ngjarjeve. Duke cilësuar një prodhim politik, Topi vlerëson se është kjo e fundit që pomban të ngrira dhe hetimet, pasi si pas tije gjitha jo çfarë është zbardhur deri më tani, është shumë e parëndësishme krahasuar me atë që mbetet ende në errësirë. 21 janar i cili vazhdon të mbetet si një natë dimri, si një natë janari, ende i pasbardhur, ndoshta i zbardhur pjesërisht në çështjet më të parënsishme të tij. Ka qenë politika, ajo që prodhoi 21 janarin, dhe është po ende politika që nuk don ta zbardhë 21 janarin. Kreu i FRD-s kërkoi që kuvendi i sotëm me një tjetër shumicë pushtetare duhet të japë përgjigje rreth atij komisioni hetimor parlamentar që u ngrit për ngjarjet e 21 janarit dhe përfundoi pas një raport. Sot parlamenti ka një majorancë tre. Dhe në rast se duan të japin dimensionin real politik çështjes së 21 janarit për ta rikthyer atë në normalitet, jo për të respektuar individ, por për të respektuar shtetin, institucionet. Sepse në rast se ne nuk e rikthejmë në dimensionin normal marrëdhënien e politikës me shtetin dhe me qytetarët, ne do vazhdojmë të qëndrojmë në këtë tranzicion të vështirë. Deklarata Topi bëri gjatë mbledhjes së kryesisë së frymës së re demokratike.